Gruaja e parë që ka shërbyer në postin e kryetares së dhomës së përfaqësuesve, liçvënës janë nga Kalifornia, Nancy Pelosi, ka patur një karrierë historike 34 vjeçare në Kongres. Ajo u zgjodh dy herë nga kolegët e saj demokrat në postin më të lartë, atë të kryetares së dhomës së përfaqësuesve në vitet 2007 dhe 2019. What makes her powerful is that her caucus members. Ajo që e bën atë të fuqishme është fakti se anëtarët e grupit të liçvënësve që ajo drejton e shohin atë si një udhëheqëse të zgjuar dhe strategjike, e cila mund të analizoj publikun dhe kongresin dhe të gjejë një mënyrë për të quar përpara politikat dhe çështjet e ndryshme, thot Lara Brown nga Universiteti George Washington. Pasi u martua me zotin Paul Pelosi dhe rriti 5 fëmijë, ajo fitoi zgjedhjet speciale për anëtarë kongresi në San Francisco, një nga distriktet më liberale në Shtetet e Bashkuara. It's not about what you have done. Është e rëndësishme ajo që mund të bëni, jo vetëm ajo që keni bërë, thot zonja Pelosi. Gjatë mandatit të saj të parë si kryetare e dhomës së përfaqësuesve në periudhën 2007-2011, Pelosi u rezistoi thirrjeve të demokrateve për të ngritur akuza për shkarkimin e presidentit George W. Bush, lidhur me vendimin e tij për të filluar luftën në Irak dhe udhëhoqi seancën në të cilën u miratua ligji historik i kujdesit shëndetësor i presidentit Obama. Miratoni reformën e sigurimit shëndetësor për të gjithë amerikanët, kjo është e drejtë, jo privilegj, tha ajo. Një figurë ndërkombëtare që takohet rregullisht me udhëheqësit botror, Pelosi u bë edhe më spikatur gjatë kthimit të saj në postin e kryetares së dhomës së përfaqësuesve gjatë presidencës së republikanit Donald Trump, duke gjetur mënyra për të bllokuar nismat republikane. Those last 2 years that he was in office. Dy vitet e fundit që ai ishte president ndihmuan në një farë mënyrë për të kundërshtuar dhe bllokuar disa nga objektivat e mëdha legjislative të republikaneve, si ndërtimi i një muri në kufirin SHBA Meksik dhe nismat e mbajtjes së imigrantëve jashtë Shteteve të Bashkuara, kështu që ajo luajti një rol vendimtar në kundërshtimin e politikave të tij dhe në fitoret strategjike ndaj tij, thot Lara Brown nga Universiteti George Washington. Pelosi udhëhoqi gjithashtu dy votime të paprecedent të dhomës së përfaqësuesve për të ngritur akuza për shkarkimin e presidentit Trump. The president is what he is. Presidenti mendon se ai është mbi ligjin, tha kryetaria e dhomës së përfaqësuesve në atë kohë. Së pari në vitin 2019 dhe përsëri në 2021, kur u vu në rrezik siguria e saj dhe e liçvënësve gjatë sulmit të 6 janarit në Kapitol nga mbështetësit e zotit Trump. Tani, 81 vjeçaria Pelosi ka premtuar se nuk do të kërkojë një mandat tjetër të kryetares e dhomës së përfaqësuesve pas vitit 2023 dhe po përgatitet ta dorëzojë kontrollin e demokratëve të dhomës së përfaqësuesve tek një brez i ri. We have taken their proposal.